Në fillim kam një njoftim transition të shërbimit publik që unë duhet bërë. Unë nuk jam këshilltari juaj, nuk jam as doktor dhe popi juaj, as nuk kam kërkuar të kem fond prej interesimit tuaj. Gjithçka në këtë video dokumentar është vetëm për qëllime informative, edukative, argëtuese, për të ardhur deri te e vërteta. Gjithçka që paraqes në dokumentaret e mia, në fond dhe referencë e kam Kur'anin as gjë tjetër. Me këtë hyrje dhe sharim të jashtëzakonshëm dua të them mirë se vini në kanalin e Tim Shkupit. Unë jam Musa Lamallari dhe ju përshëndes të gjithë juve që ndjekni kanalin tim dhe përhapni informacionet që për herë të parë i paraqiten publikut shqiptar. Por një gjë mos e harroni. Abonimi juaj në kanalin tim, pëlqimi ose jo i këtij dokumentari, komenti juaj nuk ju kushton juve asgjë, por rrit algoritmin që ky kanal të arrijë vetvetë ju të shqiptarët që kanë interesim në lidhje me këto tema. Tani vazhdo. Të ndëruar me çmotra e vëllezër shqiptar ku në gjatë jeta zonë po lanë po që kudo që po merë një frim në tokën e shtrirë si djepi, ju bashka dëtar të gjahkut arbërorë në këtë tundje të zileve të zelzeles për të shpotuar në dynja nga qilë popat e fesë Bagdadit. Musliman, apo motra musimane. Nuk është vetëm Hoxh Elvis Naci. Të gjithë janë kështu ligjëratat e tjera u drejtohen vëllezërve dhe motrave musliman. Nisa kështu t'ua bëj me dije me zonë shqip disove, kur thonë se unë po bëj përçorje në mesin e shqiptarve, pa e drejtuar gishtin atat e vetvetja, me pas janë të deh, por para ki janë top në frekuencat e mashtrimit. Kondër dërtimit gjamia. Po mos pari herë du të me nërën me këshil qka është gjafjolla gjami. Qka është? Por shemë të gjamia, nëse marrë me gjamia, në Turqie kanë emrin mesgjit, janë që enda të spionajit. Jo ves kanë dy njo kësi feje që nacionalizmin e bën fej. Edhe e kryin rolin e vetë për shtetin Turk, dërbëndaj Turqia pa përparim. Leni kisha dhe gjamia, që feja shqiptarit o shqiptaria, kështu ka thona? Por nëse i marrë me gjamia, të të ne, i kontrollojnë qeveri tona, gjamia se qka bëhot atë, ju. Kjo është një budalaki e vasë pashës. Mos këshu një kisha dhe gjamia, qësh mos këshu kisha dhe gjamia? Mos u mërzit tashe tutje, kanë me këqyr shqiptarët se sa po dosh e rrinë, do. Nuk e di dhe më thonë, bejtullah është diçka tjetër. Gjamia është, kur mledhe njerëzit me marrë dije. Ta një ako dije në për gjamia. A i për dije në për gjamia. Këta janë plehë që kanë haram më ufut në varrezat të muslimanve. Kjo është që shumë e madhe, kjo është të musliman dhe muslimane e bën shumë krenar. Por mua më bën krenar vetëm kur të jem shqiptar i mirë dhe t'i shoh shqiptarët të bashkuar në emër të Zotit. Një gjumë, një kombë dhe një shtetë. E kjellë një thoni shumë interesant dhe feja shqiptarë dhe shqiptaria. Pa e që unë e kuptej që farfur me thu, po... E shteni moderatori Shomeni, dosti e emisionit më të popularizuar në Shqiptari, to që e kupton se në qëfar forme e them. A me ndonë që feje e shqiptarët e Shqiptaria? Estagfirullah. Unë nuk me ndojnë këtë qështje, por vetëm besojt pëlqej, apo ju? A shkot fe tjetër Shqiptari. Kur ke dalë të sti kur gjamë? Ka orë zotit ti më të shi? Fa të ka shi nana dhe baba. Andaj të rathia e dytë, pas Zotit, është mi tha nënës dhe babës safë. Të ndigjet Zotit që ka kryu Zotit, fjala e Islam është në nështrim, ku më në nështru? Të kush më në nështru? Dy herë, Allahu Akbar, edhe një herë, Allahu Akbar. Të këtë qëllë më në nështru, që manipulon me ajetin 163 të surës Enam, aty ku urdhërohemi me ndjek diktatin e Hazreti Ibrahimit, për në nështrim në ligjet e Zotit. Ibrahimi, pra, në ka quajtër el muslimin, të në nështruar në dinin kushtetutën Allah, Zotit të ashit madhështor.
të vendojmë kontakt dhe të komunikojmë me pronarin e vërtet qijeve dhe tokës. Ky nënshtrim është diktat besim, millete e bikum Ibrahim. Nuk thot feja ime është Shqiptaria. Jo këta e më përlog, këta e më plej o lozër. Kjo është ajnë që si gjahil në ditën e dhëmbjes ta keqë përdorë lotin. Gjahili në ditën e dhëmbjes ta keqë përdorë lotin. E jo, minë, analfabetit. Ky, nuk e di qka është fjalla musliman. Te ligje qka i ka kriju Zoti, është pasor, nuk ka musliman keqë. Nuk ka musliman, nëse je musliman je i nështruar i plot, dhe e disë edhe tjetë i merë frim. Ky dhe se cili qëli fejse Bagdadit, nëse cilën fjali kër e thurin në ligjeratat e tyre, bëjnë blasfemi, iftira, shpifje, duke keq përdor emrin e Zotit, ky ju do të nështruheni të Sultan Sulejmani, e jo të diktati Hazreti Ibrahimit, ki nuk është pasor. Ku është i të dërsuar me gjenë në pamje, në zonë, ku si gjahil ka kauzën e ti bitë vërtetën e Kuranit, ku është kundër ligjeve të zonë. Ky, vetë si munafik hipokrit fletën në emër të gjahiljetit e ti, dhe ju frikson duke kësë përdor fjallën haram të Kuranit në lidhje me të ceremonit mërtore, dhe thot, është haram mja u falë gjenazën, është haram mja u la gjenazën, është haram me lut Allahun Teala kur Allah i thot për munafikint, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Kërko falje për ta apo nuk kërkove falje për ta, Allah i s'ka me i fal. Ky këtu për egon e tit, për të sotshme, po përmend ajetin 18 të surës Taube, pa fajësia në fakt në këtë ajet për falje, nuk përmendën hipokritët si që quan ke munafikin, por përmendet fjala keferu, keferu si qpeh, sheni në dritorën time, është fakt se ajetet më lartë, lasim për hipokritët, por qenë hipokrit është kusht me qenë kefir. Fjala kefir është me refuzuar natyrshmërinë tënde, me qenë mos mirë njohës, jo falenderues dhe me po andra, për Sultan Muratin dhe me pas fuqinë, e 100 burrave si Sultan Sulejmani për 73 gra në xhenet. E keni të shartë? Nuk thot feja ime është Shqiptaria. Me pyet ketë për fjallën fej të Shqipes, si mund të gjemë në Koran, s'ka të shimë se ky dhe të tjetët si ky, të thonë din, por me gjithat ka marë godzimin me thonë. Jo, këta e më përlog, këta e më plejë o lozër. Por më shumë rrëth fjallës, din, jeni disa dokumentare, por va kisha preferuar të merë një shënime të ki dokumentar dhe ju vetë të lodhë një trurin e juaj në lidhe me fjallën din. Ta kuptoni, si kjo që na quan neve, lehra dhe bërlok, në emër të një perandërie pushteti që mohti ka ngordur, ka cohë dhe nuk ngjohlet më. Pas Kuranit, kjo është kafir, refuzues, mohues, i natyrshmërisë së tij, por derisa flet shqip dhe jeton e vepron në dinin, fen, kushtetutën e Kosovës, si që thash më lartë, munafik, hipokrit, nuk mund të bëhesh pa qenë kafir, refuzues i dinit, i asoj se kush je, i natyrshmërisë tënde, dhe se cili kafir është mushrik, nërsa fjola mushrik, është rathi, kur të rathonë zoftit, gjenin, në të shmërin tënde dhe vendohesh në pozicion të gjendeve të huaja ku shejtonit të cit në menduar se Sultan Sulejmani dhe haremet e ti janë rruga e Resulullah. Kjo është i vrasht. Këta janë pleh që e kanë haram më ufut në varrezat të muslimanve. Dhe me vrashdësin e ti është antikuranor, antiarbëror, antishqiptar, antishtetror, por mbi të gjitha, ki nuk e pranon se në datë dishullin ilirik, në Prizrenin e ti, ka pasur shqiptar, dhe nëse nuk i nënshtrohes gjahiljetit e ti, ta thot tërëq. Do të më mësu me nda, safa. Kiki si një gjahil në zemër të shqiptaris, në tokat shqiptare,
në vendin e lidhjes shqiptare, në Prizren, në shtetin e ri të Kosovës, në emër të fesë të tij, Sultan Sulejmanit të haremeve të tij me 73, a diku në kokën e trurit të tij banon marrëzia e shejtanit të tij, ju drejtohet shqiptarëve duke e shpërfaq urrëtjen si ksenofob. Me nda safat edhe me thanë, Milorade, shkëtit e Milorade atjene. Ky, karon kurth shejtanit të tij, e ka zbukuruar atë që më pasionin deri sa shpërfaqet me tërbim kundra asoj që është shqiptare, që e ka të ndaluar rëpsisht me Kur'anin famlar. Kërkon darje, pa i ndarë dhe pa i shorë as kushi në Kosovë. Sikur tjerë që përna ndajt neve, muslimanve gjamijave, ta shanë mjekrën, ta shanë shamin, ta shanë ezanin, ta shanë dinin. Akuma më keqë, pasi nuk e pranon se kohë shqiptar, në të shmëri shqiptare, ne e kesh përdor gjuhën shqipe dhe na thot. Qa pëllim të këtën e të Mamedi? Qa pëllim të Asani dhe Iseni? Qa pëllim me të lartë gjenazja? Kur ti e ke pëllim shpirtin tonë me kufër dhe shirk, s'ka nevoj me të pastru trupi jytë me gusëll, edhe mu që muslimën, a më nafika më bona? E mi thonë Allahit, o zëtë, fale që tënë e që ne ka shabinin. Dhe jeni të sigurt, unë nuk kam qef ky më u lutë për mua, jo ky, por edhe të tjerët si ky, nuk kam qef sepse nuk dua fryma, fryma ime dhe infektohet me virusin e tyre, prej shejtanit fes Stambolle dhe Bagdadit. Për që do të me thonë, o zonë, qafirin, merë dhe që e te Ebu Gjeli, jo, merë, që, te kretë që, ko e ka ndasht? Që, ky, dhe të tjerët si ky, dy dekada resht pas lirimit Kosovës nuk kanë dhënë dije, nuk kanë kallëzu Kur'an, por kanë kallëzu brot shkolla, duke prek në lirit dhe të drejtat e shqiptarëve, duke u fut në privatësinë e jetës së shqiptarëve me ligjërimet e tyre rreth krave, e çelbosur ambientin e frymëmarrjes në Kosovë, dhe me sulmuar Gjesh Kastrihudin, Nën Terezën dhe çdo gjë që ka qenë shqiptare, që ka qenë kulturë, rezistencë dhe shtetë shqiptare. Tani, është vetëm një pyetje, pse kanë bërë këtë? Përgjigja është shumë e thjeshtë, sepse i ka mashtruar shejtoni se shqiptarët nuk banë me pozë, din, fe, shtetë. Kuroni, kuroni është libri i Zotit, dalë me të literatura tjetër hadithit. Kur ku në literaturë të hadithit nuk thot se Hoxha do të me folë për Nën Terezë. Kur ku nuk thot hadithit që do shme folë për Gjesh Kastrio Skënderbeu. Me Terezë, me Skënderbeu, me ato, kretë bre qoj bashko i Arab, se ka thot Resulullah s.a.s. Niri është me atë që e ka dash në ditë kiamit. Që, ky dhe tipa tjesë si ky, janë munafik hipokrit të cilët kanë krijuar bindja se duke folën në emër të Allahut, gjamive, duke kështë përdorë fjalët Islam dhe musliman, Kuranit, mund të mashtrojnë Allahun dhe besimtarët shqiptar, por ata vetëm po e mashtrojnë vetë vetën e tyre dhe askën tjetër. Kur jemi të ajo se me kë, do të jesh në botën tjetër, s'ka dyshim se do të jesh me atë që e do. Pra, me kë je, kë e do në dynjo. Sa islamofobi, folja kundër Sultan Muratit 1389, me ta kime qenë edhe në botën tjetër. Jemi këta dy. 10 hyri, edhe 2, 72, edhe grunë dy njo, sa i ka pas, 73. Që nuk janë Kur'an, por janë gënjeshta dhe janë haremet të Sultan Sulejmanit, po dyshim se me ta do t'jesh edhe në botën tjetër. Zotut se 100 e ki fuqim. Jo, shqiptarët, që i besojnë Kur'anit famlart, nuk tuten, por ti, nuk e besojnë Resulullahin. Unë e petu Resulullahin, sallallahu alaihi wasallam, unë petu Allah të ala, ja rap, në gjallë me Resulullahin dhe pejgamber tjerë në ditë kiamit. Jo, ti e do të shefin e haremeve të Sultan Sulejmanit dhe shefin e gjematit që i ke mashtruar mbrenda 4 murave në gjamit. Ani qef vetit mund t'i bani gjithditën se me tashkohet në gjenet, por keme marrë vesh në momentin kur të qiftizohet shpirti jetë me trup të ri, se ku i jemi ta gotët e dinit kushtetutës, hoxhallarët,
priftat e popat. Pra, unë duat jem shqiptar, si Gjergji, duat jem paçdashës, si nën Tereza, të ndihmoj shqiptarët dhe të flasë të vërtetën, të jem me dritën e dritës së Kuranit, pa ndërmjeza e ju të mashtroj vetë vetën me librat e Bagdadit me 73. Vajtë hyri, edhe 2, 72, edhe grunë dy një, sa i ka pas, 73. Pra, ki tip nesër do tjetë me zonin e ti. Zutut se 100 e ki fuqi. E jo si sot. Unë e petu Resulullah s.a.s. Unë petu Allah t.a. jara në gjallë me Resulullah dhe pejgamber tjenë ditë kiamit. Tani, du është ti vetë me në kalzu, a më të në gjallë ditë kiametit me 73 apo me Resulullah. Ki nuk e do Resulullah, nuk i do asë pejgamberët, sepse si që e kuptën Muhammedin, ky dhe të gjithë të tjerët si ky, në fillim të ligjërimeve të tyre bëjnë dallime në mesin e profetëve, pejgamberëve, si quajnë sot hoxhallarët. Pra, të nderuar miq, motra, vëllezër shqiptar, unë ndjehem krenar se kam dalur mua, folur të vërtetën siç është në Kur'an dhe asnjë thirrje e imja, ligjërimi imi, nuk u drejtohet muslimanëve. Nëse e ndjenë dikush vetën si specit veçan, e o rrenat të shmërin e ti shqiptare, ikni nga ky kanal, pasi që ky kanal u drejtohet shqiptarve në gjuhën e pastët shqipe të kulluar arborore, sepse unë nuk sho ondra me gothën në ujë dhe kokën në hava, se muslimanat do të sëndojnë botën dhe njëherë, si që me ndonë hoqë Elvis Naci. Si që duhet, gjithë bota ka përdu shdujnë islam, se islami erdi për të mirën e njerëzimit. Sikur të kishte qenë kjo e vërtet që e thot Elvis Naci, do të kishim një ligjërim në Kur'an që Allahu i gjithë më sheshëm u drejtohet muslimanve, por nuk e kemi, djerë që nuk e kemi, por nuk kemi asa jetë që Zotë i thot dikon, se muslimanët do të fute në qenet. E dhe këto gjëllorë të e kanë hu që Allah është mirë me reflektu më uthin kibë. Jo është mirë. Tani po i them vetë vetës, por është detyrë kombëtare, është natyrshmëri shqiptare, këta çili popat fezë Bagdadit me reflektuar, me u penduar si që janë penduar unë dhe në mihrabet ku ligjerojnë, ati ku bojnë një sejgjden, ta vëndojnë flamurin shqiptar, pavarësisht se cilin besim, sekt duan t'i takojnë, por feja e shqiptarit është... Konju! Gjithë si vlazën, një besë shtërnonju, e më shbrahtisni jo, kishe gjamia, e që para fej për shqiptarin, a shqiptaria. Amen ishala. Lere me marrë dikush godzimin si ma tëftë dhe mi aloftë trurin shqiptarve, për haremet e Sultan Sulejmanit, e stakfirullah. Si do qoftë, ka ardhë koha e zileve që shqiptarët të zgjohen nga gjumi dhe të bëjnë presionet të institucionet shtetërore, që të slirohen xhamit nga era e keqe e shejtanëve, dhe të kthehen në tempull të diturisë, dhe nga aty, në xhamit tona të mbrohet emblema jonë, feja e shqiptarit është shqiptaria. Shkurt e shqip me Kur'an, e jo si që janë sot, që shërbejnë për agendat huja politike, sepse kështu si që janë, në to nuk ka dije, për ka vetë manipulime, për kostën e klerikve të tipave që na flasin me tru, turku, me tru, persian, apo me tru, beduinin nga Rokaqijet e Dubai. Habibi, come to Dubai. Po çfarë Dubai, a jenë të rezi? Ky, dhe të tjerët si ky, ju kallëzojnë tradita dhe kultur të padishahëve, sultanëve dhe të etnive dhe kombeve tjera që sot kushtimisht quhen musliman me identitet rrënshëm fetor pse shoqëritë sekrete kanë dashur ata të quhen kështu. Asnjë ajet nuk e kemi në Kur'an se një shqiptar duhet me ndjek rrugën e një turku, sirioni, persioni apo palestinezi, me ndjek traditat apo kulturat e tyre. Po mendon që xhallorët pe përzin traditën dhe kulturën me fe. I kanë përzin, kanë tjetërsuar njerëzit dhe prandaj njerëzit po vdesin trio. Feja që e trumbetojnë që popat e Bagdadit në Kur'an është din.
A mendon që feja e shqiptarë dhe shqiptaria? A shkot fej tjetër shqiptari. Dhe dini, jon është ideal për Shqipërinë e bashkuar. Dërsa fjala fe në Shqip, feja vjen nga be. Betim, besim, be, zim, be, zi, më, me zë, be. Dhe ne, si shqiptarë të gjithë, kemi dhënë fjalë. Jemi me betim se nuk do të prekim amblemën tonë, feja e shqiptarit për shqiptaria. Zonë polon me shpresë se do të pendohen qilpopat e fezë Bagdadit dhe nuk do të marrin me talje dinin fejnë tonë. Trunju! Gjithë si vlazën një beshë shtërnonju, e më shbrahtisni jo, kishe gjamia! E që para fej për shqiptarin, a shqiptaria! Amen ishalla. Dhe më saroni të abonoheni, ta fitoni një sevap, 2, 3, 4, dhe më shumë sevapë me përhapjen e informacioneve të reja në shqiptari, nga kurani famlar dhe ta shpëtoni një shqiptar duke klikuar